Ishte bloku i parë marketingut këngë Sabrianës dhe tani e kemi pësuar edhe në RTV Nisteni në Instagram, se këtu pra me e kam Musafirën, veç e kemi zbulu është Elisa. Përshëndetje Elisa, mirë se edhe në Nisteni Grad. Përshëndetje, faleminderit. Elisa, për ndryshe në ka orë drejt për drejt prej Amerikës. Po. Mirë, Elisa, jetën që matë në Amerikë? Ta shkati në 10 vite. Për ndryshe Elisa, mirët me muzikë është këngëtare. Po. Edhe qysh po i shkon këtë profesion? E ke dashur që pi fëminis apo e ke nis vonë? Muzikën gjithmonë e kam pas pasion. Më flen shpirt, e paj me gjithë zemër. E du jashtëzakonisht, nuk e një vetën as pak që jam të punu kur unë e paj muzikë. Edhe punoj pa nda për me arrit diçka, për me bë diçka të mirë. Për ndryshe edhe pse jeton që edhe gjatë në Amerikë, tha, po, në cënë vend, Detroit, apo? Detroit, po. Detroit. S'ki problem me Shqipën, kështë? Jo, Shqipja është gjua nenës. Kështë që nuk ki problem, edhe jo, nëse ta bëjnaj pytje, kështë që kemi pytje të ndryshme jo. Që na vinë edhe në Instagramin tonë. Konga e fundit që ke po për ndryshe ki tri kongë, të datë ke punu në to. Po. Kjo e fundit është bo kote fundit, edhe me kongë ke bashkëpunu. Konga funit që do të publikohet sonte është të punu me nga Redbox, Big Bang. Ata ma kanë bo me Tex, me gjitha. Videoklipi është punu nga Valjona Ziri. Është gjiru e gjitha është punu nga aj. Edhe tekstin e kongës e ka shkru Gjiko. Gjiko? Komplet është të punu me nga Redbox. Shumë mirë, që shkë kalu me komplet këtë ekip, pas këtë punu me një ekip profesionet, është që... Kam një eksperiencë jashtë zakonisht mirë, i falenderoj shumë edhe janë shumë profesional. Mirë, para se të shkojmë me ekipin, unë e kam përdu dhe pytje kanart të shumë të angasht, e cilët venë në Kosovës je i disa? Unë i vinë nga Klina. Nga Klina? Po. Dhe më thamë prej ardhe në ke prej atje. Po. Po pytje në ashtë e martu me Elisa, ashtë single. Gresa ka pytë. Single... Nuk kisha me diskutu shumë jetën personale. Jeta private, dhe me thonë, Roberte për të muzikalë zë. Fale, Lisa. Si e pa termin, vojsa? Gresa, ka për. Gresa. Gresa, s'po të më kalë zë, Lisa. Qa me vërë? Sekret. Po thonë, a bën një bashkëpunim? Okej, bashkëpunime, ma si pas kam pyte dhe për bashkëpunim. E kim plan të një bashkëpunim gjatë kësaj vere? Gjatë kësaj vere nuk i dihet sigurët, mirë po... Bashkëpunim pëse jo. Së është diskutu diçka i ti? Nuk është diskutu konkretisht diçka, mirë po, kur nuk i dihet, jam të punu, si që thashe dhe ma përpara, intenzivisht të mënu me bo diçka të madhe, kështu që nuk i dihet, moment fundit mund të ndodhë. Okej, ka pyetje shumë interesant, po thojnë, apo mi shetë që ato flëk drela? O po, pa tjetër. Mirë, qëfar ushqime hanë ma shumë Elisa? Hejtë, që e këto pytje, për mbëlqenë, do pytje interesant për i bojësat. Elisa e pëlqenë shumë ushqimin, edhe më pëlqenë tradicional jarë zakonë shumë, më pëlqenë gjonat e detit, për ndryshën pëlqenë, po, pa tjetër. Okej, butërën të mjerën këngëtare më sigurienja? Po. Po pysin nëse kishe bu bashkëpunim me ta? Se ti, nuk tham jo, po... Ta mërmenja që kishë shku një bashkëpunim me Butrintin? Ndo shta po. Ashtë shumë ideje menë që për mi pyte dhe publikun, ma shumë, si mendojnë ata. Sa po mendojnë jo? Po. Êshtë mi pyte dhe ata që na shumë, pëse ju në njerë. Për ndryshe, emrin e ke pas pak më ndryshe, ku marim informacion. Po, e vërtet. E ke pas Pashka? Po. Pse e ke ndru emre? Kur e kam publiku kongën e parë, e kam publiku me emrin tim vërtet, edhe shumë njerës më kanë dhonë ide që kishë qenë ma letë me bo një emrë artistik, ma të kapë shumë për publikun, edhe vetë nuk e kam dashta, shumë kështë që... Ska për qyshu, kushtë ta kalon atë emrë për pashka? Bobi. A u i ndru Bobi që e ke ndru emrë? Jo, përshkak se nuk e kam ndru në letra, mirë po e kam ndru vetëm emrë artistik. Emrë artistik, si shumë këngëtare që e kanë Dafina, Dafi... Edhe e kanë pëlqy, jashtë zakonisht e kanë pëlqy shumë kështë që jam e gëzume me... Që jemi dy emrë atash? Po, tash më dhe emrë. Një tamarë në dhe këtë. Kërëm thirin e Lisa, po harroj mu këthi. Okej, e ki flëk naturali, po pyt mimoza.
ka një herë natyrale, ka një herë jo. Për momentin? Për momentin, disa i kam zgjatë. A, i kjesë zgjatë? Po. Okej. Për pytin momentin maj si kletëshëm që t'ka ndodhë në herë? Momentin maj si kletëshëm... Për momentin jam shumë e lumë tërë edhe s'pëm kujtohet një si kletë i madhë. Amo, normal që gjithë kush i ka ato... Momentin dhe si kletëshëm? Po, pa tjetër. Okej. Pse ki fillu muzikën? E ke dosh shumë, kjo të rëgaj që e ka dosh shumë muzikën. Edhe që shkrujem ka në vogël, kam marrë në pjesë në disa koncerte, disa herë jam shpërbly me vendin e parë, disa festivale, kam këndu dhe nethët e së premtës. Ke qenë edhe nethët e së premtës? Po, po. Në kuën kur ka qenë Elvana dhe këta këngëtarët? Pak më mbra, pa. Nuk më kujtohet bash viti, mirë po kam këndu. A kështë e kënu në e këngë Tallava? Tallava? Spo di i pra, nuk e di jam për shtatet. Me provu, nuk e ke provu? Jo, s'ke shatë fanë, nuk e di. Hajtë, shime. Ej, Roberti për ndryshe, unë njoftohë pak marrë vëndër, është kolegu jem. Dhe i ka disa i vetë në bërë. Disa i vetë në bërë. Elisa. Elisa mirë se edhe. Lecaj, lecaj, të publikën. Une me lecaj. Plume e pruni. Plume? Ta shofe. Një plume e ka pru. Kush këndan më së miri? Sia. Sia? Sia. Sia, këntarë amerikane, ajo më përqenë mësë shumë ti. Qysh ke ko nga Cheap Trills, diçka me Sean Paul, ta që ka... Po, po, shumë. Zdo kongës ajo më përqenë, njerë zakonisht. Ka qenë ke që e ke përqy edhe që mëte apë kote fundit? Gjithmonë më ka përqy. Pak parasënohë. Pak parasënohë, okej. Super. Me që të rëgove që jenë nga Klina, u aktivizu në të Klinës, sikur nuk i kanë ditë, jetën Amerikët, e tha Lisari në përrema, po? Po. Se mora një pytje interesantë dhe më kesh, po vazhda? Në vishjera me ne, ty. Jo, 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 më tash në po ikë. Po thoi, koka për mashalla prej cilë qytetë, në cilën qytetë pëlqen me shku nuse. Këtë pytje ishtë dash një abo nonës, nëse, nëse, a më duk, ishte këtu ma jere, ta po? Jo, me motrën ishte. Vetëm motra, po. Faleminderit, s'pari për kompliment. Më strego, më su përgjit. Nuk e di, ndoshta më pëlqen edhe në katun, nuk i di. Ata që jenë pika atunit. Po vaj e gore, nuk e di. Mire, Lis, me që je e rejnë tregun e muzikës, a ke pas mundësi me unjoftu me ndo një këntarë, këntare? Me që është pak ma vështirë për ty besoj me që jeton në Shtetet Bashkuarat Amerikës me zhvillu karrierën në këtë në Kosovë? Po, tash, me që edhe jam e rejnë këtë, po mena i kam fillu me kongët e mija, fillim e shtash në këtë vetë. Më kara, po, më kara më të aku me këngëtarë, më kara me punu. Mirë po, unë e kam lidhje edhe në Amerikë me disa producenta, që po më ndohë me ba t'i shka, nuk po dha premtime, nuk po dha lajme ma shumë. Po, si dhjet, nuk i dhjet. Nuk i dhjet, mirë po... Pytja zakonëshme vjen, a një unikatile? E di që gara një 50 mesaj janë me që vjen prej Amerike. Po, sigurisht, zdo koshe një unikatilin. Edhe personalisht apo vetëm... Jo, personalisht jo. Ka rastis? Jo. Okej. Visa që... Kish bi lullem në këpijës. Në koktel, a? Në koktel. Për ndryshe, e ndjek edhe muziken që është në vend. E ke po hite, zdo ditë, këngëtar të shëndë. A i ki friku kësaj konkurencës për më fut në treku në muzikës? Me thonë drejten, kur unë jam shkëput ma shumë nga Kosova, kam pas shumë obligime edhe në fillim kam pas një pauzë, edhe nuk e kam ndjek shumë, mirë po tash që kam fillu, tonë më kritikojmë, thonë duesh me këqyrë, kush po kënën, qa po banë, po jam te për në zonëme edhe nuk kam edhe atë shumë ko. Në zonëme me? Me... Po menaj, vetëm me shku ma se para, më bjenë shumë. Cilë janë zhëndri që ndihesh ma së mirë i shumë? Muzikën? Po, ma me qërë. I du gjitha zhëndrit përveç jazz, nuk më pëlqenë atë shumë. Jazz, me jazz nuk dhejzë edhe ashtu, garanë nëse kishë me pas një mbromje jazz një 50 veta. Këshu me të komentu, krejtë komentojnë, bravo, go, jazz, është perfect music, po... Mendoj gjithdo loj tjetër muzike së më pëlqenë edhe e kisha gjithë. Si synim, qka e ki populore, R&B, pop? Pop, more. Pop? Po. A mirë është me diçka tjetër përveç muzikës në Amerikë? Nga njëherë, modeling, modeloj. Po. Edhe me disa pun tjera.
Mirë, na kemi Instagram, për ndryshe, ki Instagram, merresh me rrjetet sociale? Po, po, kam. Qysh është Instagrami? Jam Elisa. Veç Eli, jam? Jam Elisa. Jam Elisa, kër ndrova emrin, po, kër ndrova emrin, ja komplikova pak publikut me një herë që këngën e parë e pata Poshkën. Kusho kjo e njerit me Poshkën. Kështu që e bona jam Elisa dhe ashtu e kam emrin Instagram. A, okej, okay, dhe më thonë emri artistik. Po, perfect. Po. Prej muzikës shqiptare, kindrej këngëtar, këngëtare që e ki ma kështu preferumet për qysh, qefi, po. Që bën followja për cilë aktivitetet, janë të gjënë muzikën. Qysh kërë jam kone vogël, më ka pëlqy Adelina Ismaili, jarë zakone shumë edhe kam imitu shpesh herë, edhe kërë kam taku një herë në Amerikë, i kam thonë, Adelin, kështu, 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 të kam dash gjithmonë edhe po alo e pëlqej, Adelinin shumë. Se ki idem, ka dhe tjerë, gjithë më pëlqejnë. U futa, këtë të që në diska, se s'pas kë shumë nuk kanë aktive në këse, minerë fillun më rritë followersat, jam Elisa, fillun, u rritë në followersat. Që të shumë t'i do 5 euro kjo? Nëse ka tima. Qa po thu, Roberta, e këshumë po këtë projekt realizum për këti ekipës, pasaj më rritë me Elisa? Gjiko është shumë formë kove të fundit me tekste, Redbox, gjithashtu njën si produksion është Big Bangu dhe këtë të gjemë grupa. Bëjë e ki profesionalë. Kërë më këshurë visari si qështu i bjerë më s'fall, pa ajde të ndëshirë. Jo, që është janë, ki shumë drejtë, edhe unë mendoj që janë shumë profesional dhe javlinë me punu. Për fund i shka në porosinë, mesajnë. Pa tjetër, di shka për fund? Kisha mi përshëndi gjithë publikon edhe mi falinderu edhe shpresoj që ta pëlqejnë këngën. Shko me kom prej ti fundit? Jo, jo, jo. Jam të punu sërëzë e shumë. Minerë janë i zëmbutut këta që fillu në... Qysh po të dhim ka qafa më ullë mes, si djallë kiri. Ok, ta dëgjojmë këngën, ta shohim videoklipin më tritë Elisës, nëse visari s'ka dhe në pyqe. Jo, Elisës veç që ke shumë dëshiru sukses, e? Falinderit shumë. Po shpesoj me trifati edhe me bu konkurente e këtyre këngëtareve tjera që... Vesh pak, më falë mos të transmë... A ke vendosë me bo kongë të Red Boxa? Ha, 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 po ma bo ndikush. Okej. Ane, bani ju hajgare e shene ma vonë. Ta dëgjojmë Elisën. Ta shojmë.